Për çdo fjalë kena më ngushtu, e për çdo fjalë kena më mërzit, e kena më, jo, asnjë. Mos leja askush nga jashtë me e kontrollu gjendjen tonë shpirtërore. Mos ja paskujt i nderuar Allah motë, mos ja paskujt dorë dirigjuesin e disponimit tonë. Ndonjëherë fatkeqësisht jetën e kanë të dirigjuar nga tjerët. Nëse i lëvdojnë, gëzohen. Nëse ata i shajnë, ngushtohen. Ne njerëz Allah. Ne njerëz rri gjoks hapur, rri krah hapur, rri rahat në besimin në Allahun xhallahu ala, me vëmendje të vazhdueshme, me ato në fund që kanë më pranë. Wa ila rabbika farghab. Ka Zoti mësyja, që atje gala jote, çka thot Allahu xhallahu ala, çka thon njerëzit, është kapitull që halakur kur s'ka mujt pikën me ja vendos apo. Madje Allahu xhallahu ala se ka ndal kët për veten e tij, çish më ndal për tjerë. Pra besimtar nuk lejon që disponimi i tij më u diktu nga të tjerët. Po thojnë, po bojnë, çka dojnë të thojnë, çka dojnë të bojnë, na e njohim njëri tjetrin, na e njohim veten tonë, na ecim tutje në parimet e që ti udhëzimi, asaj që zgjeron gjoksin. Të ndërozër, asnjëherë, fjalët e njerëzve edhe lavdat e njerëzve nuk duhet me qenë burim, shiko, burim po flas, për zërimin e zemrës. Jo, burim është besimi në Allah xhallahu ala.